Ashtu që që s'është tani një fort. Jo, po valloj me të kallzu drejt. Jo që s'ma një, po më ka hupa ajo far pi të shtëpis, a den veç mo, a se di që s'm vjen heq, po tani nuk është kështu që është një shenjë. Po është çaj. Se mund të kem thon gocës tezës jep ja tipi se ne s'dum majm ato torinën. Kur ka thon pupa ashtu që s'e kisha shtini e fem. Po ti u mërzite për shemb, po megjithëse un kisha tregu për këtë punë futet, po mërzite ti për shemb? Po. Lën tash. Kur tha tani, kur tham ka puth vetë puthe franceze. Kur tha tani valla tani zërmon me vitu kje shpjet, mos mi e lon shpjet. Tu gnaqën e Ajo më kënojse. Ajo ke laf shumë i fort i pupës. Diku miku trumë më. Shumë shumë. Ku sulmoi ky që më tha pse ke thon ti dy fytyr? Sa desha me folma për Ewardiza. Zdashta me reaguse. I ka vlla po sha burri grun nga rob ka nga 20 vjet martes po shan po rrifen. Ti na trego për i fjalë. O ti njeri. Lezëm nga i truni. Që shkom reagu se këtë i keq do bëhem, do bëhem prapë i keq. Amo ta është, nuk reagoj, më bashkë me qëtë. Qa do hame, qa do hame, se gordën fare, do hame, kino në rume qokolata. O, kesh! Hardi, kesh, mani, kesh, s'kejna kokër keshi. O, do shme busqesh. Se s'dvim keshi për me busqesh, qëre? Busqesh e pa vërë zëllë buzën zbab, mund që bëj si i keshi. O, kesh! Unë nuk zëllë dhe njëri. Kesh, më në bu... Kesh. E, si Kuqa telenovel, o po sot vallaj telenovel fare. Me kon telenovel. Po sot më kon pja telenovel fare. A ku përti si mund t'jen, për menimin tim, si mund t'jen rob t'ja ashtu, thon. Čau të u bo, këtu më nëna, kush ka për këtë, kush për qysh për tek. A ku përti që shem, ku. Une s'du me të bo atë si me jo besoj mës beso, veç për kur gjë nuk shpenzojti. Me doshën me bo dishka, ti t'lo onash, okej, është tjetër sen, amo ty me qëtë zupë, di kon tjetër mu se menat të korë. Po se menaj mu se me muke 20... Jo, mu s'kap se me mardi not me vërty, mu mu mvi not me vete. Jo i noti, po mu se menat ashtë. Fare, ma mu mvi not, e zem, qëf se me mvi not me vete. Ski nevoj me menu o njëri. E, po ku ma shumë me njëri mu të rritar 22, ti to kena lo që do mvi mu këto kompleksivat me kapele që se qenë kapelen, me mba mu për bukur këtu. Po, ike. Po, që cili. A në që shumë rënë këto mërëzë? Si më në zhjodh kjo zvënë zbabë, më se më ka i trunë i falë. Qa bojnë, a lëmë? Qa dush më vla? A me bo do salon, po s'kina bëk. Po salon të fatë mi shpirtë që me bo, pisë sfidë, s'ishtë në kjo. A me përzhit? Sfidë jemi këtu nga. A me përzhit? Qa me përzhit, me shkuq? Po. Kape këtë vima e realitate, përse e bukë dhe vitan kjo. 2500 euro kësë në magët, në besajbë. Po te mu sa të shkoka mëra e bjon. Që e kanë morë gudzimin e e kanë bo, halal i kohë, po unë përvejtë si cëllë kohë mendimin e vetë, edhe unë e kam që këtë mendim së ti. Leone, pasu ta që du për shama, nuk mundu në këmë me po qështë. Unë e kam që këtë...